kolaj nga fotot e bukura apo edhe nga videot, ato videot po, e jetës së radhës. Po kemi marrë më energjike, si për të shkuar paksa kundra me ato çfarë do prezantojmë sot. Keni treguar anën tjetër. Thjesht po, sigurisht, sepse tash qëndrojnë gjithmonë bashkë te Soni, jo, pavarësisht se kjo e sot më është baladë, por jo, më pëlqeu shumë ajo. Ishte bukur të shkon, edhe ajo është në natyrën tënde. Ti ke ditur tesë paralelisht në fakt në të dyja gjinitë, po ta vëshre në fakt është vështirë të zgjedhësh Sonin me balada, të cilat i qanë, apo Soni në skenë ku, thash edhe një herë, ngre të gjithë peshë duke kërcyer, duke të dëgjuar bashkë me ty apo jo. Më pëlqen, janë dy anë të mia, si duke që përputhen me njëra tjetrën edhe bëjnë personin tim artistik. Atë që je, uniken, Sonin. Mirë, kam dy ekstremitete, do më thëmë, nuk ose jam kështu, edhe në karakter, ashtu jam, me dy ekstremitete. Bukur, fakti që erdhe me balad këtë herë, ishte një zgjedhje jote, apo thjesht se propozimi i tillë, tha, okej, Sonin ti me baladat gjithmonë shkëlqen edhe... Nuk e kisha fare në ndërmend të merja pjesë në festival. Në Këngën Magjike si vjet? Jo, doja edhe një pushim, sepse isha në edicionin e kaluar, po? Që ishe në nëntor. Dhe as nuk e kisha fare në agendën time artistike këtë gjë. Dhe Ardit Gjebrea më thotë, po, kam dëgjuar një këngë shumë të bukur, thotë, dhe çunat e tri do të smendojnë, këtë këngën e këndon vetëm Soni Malaj. Po mirë, thash, okej, okay, e dëgjojmë. Shkova në studio, u plejua kënga, unë nuk e di pse thoja, nuk do jetë për mua. Nuk e di, nuk ndihesha. Po, e ke, kur nuk e mendon fare konkurimin, thua, okej, okay, po shkoj, po e dëgjoj, po në të njëtën kohë mendon edhe që se di. E dëgjova dhe kam filluar të qaj. Kur dëgjova këngën? Kur dëgjova këngën, fillova duke qarë dhe më rridhni lotët dhe Bruno më kishte vendosur një top me facoleta. Ti në atë moment dëgjove vetëm melodinë apo ishte ishte e kënduar? Po, e kënduar bashkë me tekst. Po, okay. Po, ishte e kënduar bashkë me tekst dhe më goditi shumë sepse ishte një këngë që kalonte në tre etapa. Fillonte si baladë, kishte një ritëm të brendshëm dhe kishte një shpërtim në fund. Gjë që ma bëri shumë të dashur, nuk më la të mërzitem. Pastaj ajo që më goditi ishte teksti. Për mua ka në rëndësi shumë tekstet. Më pëlqeu që ishe një këngë që fliste për një lidhje toksike, pavarësi se një lidhje që ka nisur nga një dashuri shumë e madhe, por një rapal mundohet të mbaj më shumë se sa pala tjetër. Do njëherë këto marrëdhëniet e dashurisë që meren pastaj për të mirë qëna dhe për njërin nga partneret bëhet shumë e lotëshme për të mbajtur. Dhe më pëlqeu. Ishte shumë e bukur. Versioni im. Versioni im. Pse versioni im titulluar kështu? Sepse vajza i thotë, sado që unë përpiqja të ndryshoja ti, je versioni më i keq i imi si njeri. Kështu që vjen një moment që vajza... Po, aty... Okej, vajza le temi sepse jam unë që këndoj, por njëra nga palët lodhe. Do me thëmë përsa do që ajo mundohet... ti bëj të qartë që është një lidhje dashurie, ne duam të dy edhe ti ke ndjenja, por duhet të një lidhje dashurie nuk shkon përpara ashtu, duhet punojmë të dy, nuk mundem ta mbaj vetëm unë dhe për sado që ajo përpiqet. Kur diçka më shumë të bën të vuar sesa të bën të lumtur, atëherë nuk ka më kuptim të vazhdot edhe duket sikur është pak a shumë kjo lloj situate. Po, dhe është një peng që i ngelet të dyve për një dashuri shumë të madhe e cila nuk rezultoi e suksesshme në fund.